Ish ushtar të ushtrisë shqirimtare kombëtare, familjar të dëshmorëve, bartës të funksioneve publike dhe qytetar, kanë shënuar 5 majnë ditën e dëshmorëve të kombit në mbar vend banimet shqiptare. Me këtë rast, në organizimin e shoqatës veteranëve të luftës të ushtrisë shqirimtare kombëtare, gje në shumë vend banime janë bërë homazhe pranë varezave ku prehen dëshmorët e vitit 2001. Homazhet nuk munguan edhe në kompleksin e dëshmorëve në Tetovë. Sot nderojmë dëshmorët e kombit në të gjitha periudhët e luftëve shqirimtare që kanë rënë në krye të detyrës për mbrojtjen e atdheut dhe për të drejtat e shqiptarëve në të gjithë rajonet ku jetojmë ne si shqiptarë. Prandaj ne sot të ndarë në grupe edhe këtu në vendin tonë, po përkujtojmë dëshmorët e rënë në luftën e 2001-shit, por edhe të periudhave tjera të historisë. Në përjetët sociale u publikuan pamje të homazheve dhe nderimeve në varezat dhe vend prehje të dëshmorëve të kombit, sidomos të luftës në Kosovë, në Preshev dhe Medveç, si dhe të luftës së vitit 2001.